Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Pa Rrotlla, që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio televizionit Kosovës çdo të martë ora 23:15 minuta dhe me ritransmetim çdo të ejte ora 12:00. General, që ta rumbullaksojmë figurën e Ahmet Krasniqit, a mendon se duke u nis nga takimi i tij në Oslo me Adem Demaçin, ku kanë qenë disa persona të tjerë, në mos gaboj nuk dia ka qenë Xhavit Haliti ajo, por e di që Adem Demaçi ka qenë Shaban Muja, ka qenë Fatmir Zymeri, dhe nga takimet që keni pasur në Tiranë, ka ekzistuar vullneti Ahmet Krasniqit për të bashku Farkun me UÇK-n? Njërë, ku ta përdorim termin fark, do ta përdorim me kujdes. Pse? Për arsye se termi fark konsiderohet sikur ka pas një ushtëri. Në fakt, termi fark ka qenë një shtab në Tiranë, Po. ka pas një repart në Papaj, një magazin në Babin, dy reparte, një në Kolç dhe një në Kalimash, Edhe shumë që pare. asnjëherë nuk kanë kalu më shumë se 40 ushtarë në sasi. Njëherë ka kaluar, do më thënë, rreth 100 sa veta në Babin, dhe ajo qendër ka patur për komandant Nejmedin Kastratin. Po. E kam thirrë këtë djalin, ka qenë diku nga, jo diku, po praktikisht rreth o 25 o 26 nëntori i 98-ës, edhe i kam vu kusht. Bile ka ardhur megjithatë një oficer i gjatë, që i harroj emrin unë tani. S'ka rëndësi. Jo, i harroj emrin për arsye se s'duhet me harru, se i kam thirrë, kur kanë ardhur të dy. Nejmedini një djalëri i njom fare që unë nuk e konceptoja si komandant, sepse më duke fare djaleria. Shumë komunikativ. Dhe ai oficeri tjetër, i gjatë, rreth 40 vjeçar kështu, shumë i gjatë, kur u prezantuan, ky u prezantu si komandant i Babinës, Nejmedin Kastrati. Kurse ky tjetër u prezantu, tha unë jam komandant i zonës Pashtrikut. I thash, ti, komandant i zonës Pashtrikut? Tha, po, dibresht. Pse, në kam, ishin pa ullë akoma, në zyrën time. Dibresht, i thash. Pse? Thash, komandant i zonës Pashtrikut e kam atje në front. Nuk është në zyrën time. Ti nuk mund t'jesh komandant i zonës Pashtrikut. Për ne ti s'vlen t'jesh në... Jo, po unë, tha, kështu më kanë thonë, djali mirë, nëse donë t'jesh ushtari këti komandantit, ullu, në ku në dilë për jashtë. Jo tha unë rri ushtari këti komandantit, ullu poshtë. Këtë e më më beten kam, pa ullu, jemi ullu. Dhe pasi e kam marrë informacionin e ti, në këtë biset, të këti Nejmedin Kastratit, thash me gjithë se s'ma mushtë të synin fare, se ishë shumë i ri, shumë i freskët, shumë i njam, më duke sikur me qenë 20 vjeçar, i thash, djali mirë, ke 3 ditë afat. O ty ish Kosovë, o ti këshja Shqipërie, unë do të arrestoj. Sepse unë 190 djema, sa kishtë aja atje në Babin, nuk mund t'i lë rrugëve, se do në ju. Dhe këtë duhet ta bësh në mënyrë kategorike. Dhe në Kosovë do të shkosh do të ish në lidhje me shtabin e përgjithshëm atje. Jo të më shkosh si që miku ajo e pranverës me Tahir Zem. Sa unë duhet të mendohem. I thash po. Mendohesh. Edhe ka ikur. Të nesërmen ka hinë lidhje me mua dhe më ka kërku mjetet për të shkuar. Bile jo në lidhje direkte, se unë nuk i kisha lënë një pikë takimi, kisha një oficer që shërbente, se kanë qenë shumë oficerë që kanë pjesë e luftës, një Ismail Përvana, i shefi teknikës divizionit, i dhash numrin e telefonit të shtëpisë atij, që të hynë në kontakt me këtë, edhe nëpërmjet tij të marrë vesh se ç'a bëhet, dhe ai kërkoi mjetet
për të lëvizur në drejtimin e Kosovës, të nesër mbrëmë, dhe kërkoj të hynte në Vlahën. Kanë shku mjetet, në udhëheqjen e këtij oficeri që thash, 9 darkës kanë hyrë. Unë i kisha kërkuar atij që s'duhet digja kërkush nga efektivat. Dhe ai ka qenë djalë besnik, e ka mbajtur fjalën, sepse kur kanë shku mjetet është bërë rezistencë, se nuk pranonin me hyrë, derisa ka marrë vesh komandanti, dhe njerëzit kanë qenë ca duke rënë krevat, ca duke pushuar, ca duke luajtur, ca duke hangër, sa që kanë qenë të bërë të ndërpart efektive, ka qenë këtë pa përgatitur. Dhe janë përgatitur për një orë gjysmë, pasi kanë mbritur mjetet brenda. Domethënë, për mua ai tjetër djalë besnik, domethënë, e ruajti sekretin e veprimit të tij. Janë vënë njerëzit në mjete, janë kthy, kanë hyrë në Vlahën. Në Vlahën ka shku me efektivat e Kalimashit edhe ky Armando, që tash një djalë i mirë, që e besojshem unë atë, që e kam dërguar deri në Vlahën të shkoj t'i siguroj hyrjen Negjit. Bilem ka ardhur keq për Negjibedin Kastratin, kur pas luftës më ka thënë që nuk e respektoj atë Armandon, sepse s'erdhi me mua, po unë nalën kufi. Po ai deri aty kishte detyrën, nuk e kishte detyrën për të kaluar kufirin. Jam munduar ta sqaroj atë djalin më vonë, dhe t'i them që ai atë detyrë kishte të siguronte ty që të ishe mren, po se të shbëshe ti mren, ishte puna jote. Dhe realisht Negji hyri brenda, unë e kisha informuar Bislim Zyrapin ndërkohë që po vjen kjo strukturë, Bislimi hyri në lidhje, mori në drejtim sa po hyri brenda. Dhe unë pastaj shkova në Tiranë pranë familjes. Sa po ky kaloi kufirin, më raportuan që u shkput kontakti, domethënë, u vendos që të janë kufi, unë shkova poshtë në Tiranë pranë familjes. Dhe të nesërmen në drek ka ardhur ke unë Halil Bica. Bile jo ka ardhur, po prej atje 5-60 metrë larg. Si hariq bërtiste. Halil, qash, Negjin Malishev. Domethënë, po më thoshte që Negji kishte shku në Malishev. O, sa bukur i thash, të lumt, halal. Luje sikur s'di asgjë. Asnjëherë nuk kërkova që ti them Halil, ai kishte zgjidhur ti për punë. Më kupton apo jo? Nuk i thash, sinqerisht. Pa halal i thash, dorë, pim kafe, nejtëm, u gëzuam, u kënaqëm të dy, se edhe unë gëzova, realisht. Nuk mund pretendoja unë, sepse unë kisha respekt për Halilin, unë dëshëm ta respektoj deri në fund, deri në maksimum. Fundit ai ishte një lloj si unë, një shqiptar, një njeri që donte të bënte diçka në mënyrën e tij. Milahim, atë dhe unë nuk e duan gjithë një lloj. Nuk mund ta duan gjithë një lloj, secili e do sipas mënyrës së tij. Unë nuk e paraqitoj Halilin. Nuk them se ai s'e ka dashur atë dhe unë. Por realisht ai nuk ka heca nga duhet teste. Realisht nuk ka heca nga duhet teste. Dhe ne arritëm deri atje që përfundimisht në maj të 99-s ne u prishëm fare me Ahmetin. Domethënë shkput marrëdhëniet, jo prishëm. Sepse ai e ktheu rrugën. Din ti që e ktheu rrugën Halili? Jo. E ktheu rrugën Halili. Nga rruga që i kisha vënë unë kur u bë ministër, rruga për Kaun dhe rruga për Tahiri, ai u kthen rrugës për Tahiri. Për atë moment ai nuk kishte më mundësi më u taku me mua. Mirë, vetëm si e spjegon ti që për shembull shteti shqiptar, qeveria shqiptare në atë kohë në krye me Pandeli Majkon? Shiko, ka disa rregulla. Thash edhe i herë. Nuk ishte spektri politik shqiptar, nuk ishte unik në qëndrimet ndaj Kosovës. Fjala vjen. A me se kanë ly... Shteti praktikisht ishte në përkrajë, në mbështetje, në atë mënyrën e vetë, dikush më pak, dikush më shumë, në mbështetje të luftës qëndrimtare të Kosovës. Kupton apo jo? Berisha ishte me Bujar Bukoshi. Nuk e donte luftën këtej, e donte vetëm në komandën e Bujarit. Bujari s'kishte ushtar në front, kështu që domethënë kishte një farë, se sikur të ishte edhe Berisha bashkë me këta të tjerë në një blok për ta mbështetur luftën, pa di sa mrekulli do ishte më. Ishte mrekulli, pa imagjinueshme, se ai i detyronte. Unë bile, ndoshta kam bërë edhe gabime. Unë i kam kërku presidentit, është gjallës që me doni. Më lejo fuqi jashtë zonës time, t'i arrestoj gjithë ata që nuk janë sinkron me luftën. Dhe ai më tha merru me detyrën tënde. Si urdhëri thash unë, komandanti i përgjithshëm. Pra kishte një hallë dhe shteti
Nuk do të krijonte konflikte ndër politike brenda vetes. Kështu që ai ishte detyruar ta lejonte të vepronte në këtë hapësirë. General, në qoftë se gjykojmë gjak ftoft pa i nate. Jo, s'kam inata, s'kam. Jo, s'po tham që ke i nate, po i pret ku do dalë të pyetja. Tani, që Sali Berisha e don dhe e ka dosht Kosovën, besoj që pajtohesh me mu. Nuk e di. Ju nuk e dini. Dakor. Vetëm, a mund tjetë këtu e përzime çështja e interesave të ndryshme, çështja e parave, se qeveria në ekzil ka pas shumë pare, a? Nuk e di. Nuk paragjykoj. Kupton apo? Nuk paragjykoj. Sepse po të paragjykoj, pastaj bëjmë poshtë. Në fakt, të lutem. Po të paragjykoj bëjmë poshtë. Unë nuk paragjykoj. Unë them, po them vetëm kaq. Sikur spektri politik të kishte vepruar në unison, do ishte mrekulli. Se çfarë interesash ka pas, nuk e di. Tani po thonë që edhe Fatos Nanova që ka qenë kryeministër, apo Pandeliu, apo Xhepi, apo tjetër ka pas interesa. Tani po thonë edhe për mua që kam pas interesa. Shiko, këto janë banalitete. Realisht, po të them unë që ka pas interesa ky, apo ai duhet me gjetë dëshmitar. Unë s'kam qenë dëshmitar kur kanë nda parat. Përdesa s'kam qenë aty dhe s'kam njerëz që ti morë të them që ku i keni dëshmitar që u kanë parë. Nuk mund të flas kështu, se pastaj bien pozita të këqija. A kalojmë pak të çështja e thyrjes Më tepër ta mbyllur Ahmet Krasniqin dhe besoj se jam koshient me atë që ka thash. Pra, Ahmeti kishte një vizion, Ahmeti kishte një drejtim, mendoj se Ahmeti e donte Kosovën, e donte atë dhe unë vetë, ndjej krenar me qenë shqiptar, pa më nga budalliqet që dëgjoj unë sot, pa kënaqësi ka, dhe që kishte dëshirë të ishte në luftë, e fakti që ai muaj me 14 shtator më ka thonë që brenda muajit shtator do të vi bashkë me Zekën tek ti, kjo ishte do të thotë finalizimi i bashkimit. Çka thash nuk e finalizoi Halili. Kështu që për mua Po kalojmë pak të çështja e thyrjes të kufirit. Shumë është shkru, shumë po flitet. Madje besoj që je njoftum ditë e lavdishme epopeja e Kosharës, për shembull. Për herë të parë vetëm si vjet është festuar në patronatin e kryeministrit Thaçi, se mundoheshin disa individ të asaj beteje shumë të lavdishme, spekulonin në opinion, jo është merita ime, jo është merita këti, jo ati. Qa ke më thonë për betejen? Ke durim të më dëgjosh? Po, absolut. Nëse ke durim të më dëgjosh, unë do të jap një shpjegim shumë të hollësishëm për këtë punë. Për arsye se kemi që themi për të, realisht, thash në fillim bisedës, nëse e kujton që shumë kush mendon se gjërat janë bërë përmendsh. Dhe nuk ka letra të shkruara. Dhe mendon se po thash unë sot, kjo mbetet. Kjo është gabim i rëndë. Dhe pikërisht një gabim të tillë bëri edhe Rustemi. Rustem Berisha, një djalë i mirë që mendoj se u përpoq në kohën e luftës të kryente detyrën e vet. Mendoj që ka pas shumë probleme, shumë trysni, shumë presione, shumë drejtime. Por veproj, në fundit veproj. Dhe pas lufte, nuk e di, nën çfarë dirigjimi, apo që ai thoni ju të artit e të këto në çfarë regjizure, ai mori një pozicion shumë interesante. Privatizoi luftën. Privatizoi frontin e Kosharës dhe brigadën 138. A kupton? Por ai ka rrezik, nuk e din pse brigada ka numrin 138. Se renditja e brigadave të zonës Dukazhinit. Numri 138, 134, 135, 133. Janë renditja e brigadave të zonës operative të Dukazhinit. Më kupton apo? Rreziket e këta nuk e din. Pse ka këtë numër, dhe nuk ka një numër 360 fjala vjen. Po s'ka mundësi që nuk e din kur ai thotë se ja kanë vu emrin.
fjala erdhi, unë po them, sepse ai u tentoi të privatizoj luftën, e kupton, gaboi Rom djali. Se kush ja këshilloi këtë unë, nuk e di. Por ai gaboi. Në vitin 2001, kur është bërë 2 vjetori, në Gjako për herë të parë dhe të fundit, që unë s'jam ftuar më në për vjetor, dhe nuk jam ftuar pikërisht për këto arsye. Nëse as mu së më ftojnë, po s'ka rëndësi Jo, punë. jo, nuk jam ftuar sepse unë u konfliktova, bile unë kisha përgatitur një fjalë me shkrim që unë e kam edhe një ditë do të botohet edhe në libër publicistike timin, që është mbledhur, po sistemohet materiali. Unë mbajta qëndrimin që duhej, por kur dëgjova Rustemin duke folur dhe kur dëgjova që kërkush nuk po i kundërvihej, salla duartrokiste. Për duartrokitje na jemi. Jo, se ka shumë rëndësi duartrokitja. Unë mendova se kur dalë unë në tribun, Do të fishklejnë. jo do më fishlejnë, do më gjojnë me këpucë. Më kupton? Por, thash, po më gjojtin dhe të më gjuajnë. Unë do të them atë që e kam shkruar sepse kjo është ajo që ka ndodhur. Fakti ndodhi ndryshe. Kur unë dola, me mzi përfundova fjalën nga duartrokitjet dhe prioritjet e masës. Atëherë kuptova unë që salla ishte mbushur me ish luftar që e dinin të vërtetën. Si është e vërteta sipas jush për Kosharen? Duke patur përvojën e Tajzemës. Që na u kriju gjithaj konflikt, gjithaj problematik që na dha mrapsht. Kupton? Nuk donim më që ta krijoshin përvoja të tilla. Dhe u konsultuam me shokët, shtabi përgjithshëm, që atje duhej një djalë jonë i fortë që të jepte drejtimin atyre parti që të mos na ndodhte më një konflikt i tillë. Dhe u përzgjodh Nasim Haradinaj, si një djalë shumë dinamik, i cili u mendua se duke hyrë në atë repart, mund të ndikonte që djemt të shkonin në luftë. Sepse ka një detaj që unë nuk dua ta ashtu. Unë kam qenë komandant i divizionit Kukësit. Dhe të betohem, nuk kam bërë as një minutë stërvitje me efektivat e mi, as me oficer, as me ushtar. Kam qenë pjesë e ushtrisë shkrimtare të Kosovës dhe nuk kam bërë as një minutë stërvitje me efektivat e ushtrisë shkrimtare të Kosovës. E me oficerat e strukturave të Ahmet Krasniqit edhe të Halil Bicës. Kam zhvillu 6 ditë stërvitje personalisht, trajnim. Me qenë se ishin të liruar nga vitet 90 ata, dhe mos kishin humur shprehit funksionale, profesionale, kam bërë 6 ditë personalisht trajnim me ta, kanë qenë mbi rreth 40 oficera në Kalimash, vetëm për t'ju freskuar njohurit që të shkonin në front. Po të shkretet, me gjithë se unë i hargjova 6 ditë me ta, nuk shkonin në front. Se di pse. Dhe asë se kam ide se nga shkuan pasi mbaruan. Kam bile edhe ambasadorin e Shqipërisë në Kroaci, general Plum Qazimin, që atëherë ishte kolonel, dhe nga dëshira për ta njohur sa më afër gjendjen, ka qenë gjithë kohën në sallë i ulur atje bashkë me ata oficera për ta ndjekur situatën, se edhe për të ndjekur ligjëratat e mia me ata oficera. Në Donja, ai ishte i shtabit përgjithshëm në atë kohë, vinte i njifte gjendjen, inspekton të gjendjen në atë kohë. Jo, nuk ishte shef shtabi, ishte oficer atje, shefi një sektori atje në shtab përgjithshëm. Dhe ai mund të kallëzoj shumë mirë se si kanë ndodhur këto punë Plumi. E kia atje në Zagreb. Kraci në Zagreb. Mirë, edhe Dhe ta thash këtë, shkojnë se Nasimi. ishte dëshira e madhe që këta të shkonin në front. Fronti kishte shumë nevojë për këta. Në këtë kuadër u pa që edhe atje ishin grupuar një grup oficerash në Papaj. Dhe këta oficera duhet të shkonin në front. Atëherë qysh me komuniku nga një nuk komunikoj, me komuniku me repartin, ne nuk mundin rrinim në atë repart. Duj një njeri i fuqishëm që të përqonte vullnetin e luftës në këtë repart dhe ky u përzgjodh nga shtabi i përgjithshëm Nasim Haradinaj që të futej në repart. Dhe ai shkoi dhe për mua ka kryer detyrën në mënyrë më të jashtëzakonshme, më të shkëlqyer. Mas takosh, diku nga janari, ai dha siguri që këta janë mirë dhe kanë dëshirë të luftojnë për atë dhënë vetë. Me datën 3 shkurt, unë kam shku në Papaj. Vetë. Ka qenë të rabor, si do zoti vetë. Kam shku në Papaj mas dite. I kam takuar gjithë oficerët
Më kanë pritur me ata ceremonialitetet. Jo rështime, po do më thënë mbërën aty në sallë. Jemi ullur. Aty kom njohur për herë të parë Agim Ramadani. Sepse Agimi u përzgjodh si oficeri që do të më shpjegonte mua situatën për njohjen që kishin ky grup oficerash në hartë. Një hartë të varur aty. Dhe Agimi u përzgjodh që të më jepte mua informacion. Ishte edhe si tip shef shtabi i këtij reparti, domethënë Rustemi ishte komandant, ky ishte si shef shtabi. Ka dalë një djalim prehtë me i mjekat holl, shumë simpatik, me një terminologji të mrekullueshme, me një zhdërvjellësi dhe aftësi të shkëlqyer. Më ka bërë një briefing more ti Milajm Zeka, që po të them sinqerisht, më ka kënaqur. Po më ka kënaqur, më ka zgjeru gjoksin. Dhe po them nëse ai do ishte sot, për moshën e vet, unë mendoj se ndërë shqiptare nuk do kishte oficer si ai të aftë. Shumë i aftë, shumë dinamik, shumë i fuqishëm. Më ka dhënë shpjegime, e kam dashur me gjithë shpirt që nga ai moment atë djalë. Dhe ka bërë punë shumë të mëdha. Për asaj dite ne kemi patur marrëdhënie të përditshme edhe të shumë përditshme bashkë. Që nuk i di kush. I di ai që i ka marrë me vete, i di edhe unë. Po ka një dëshmitar. Dhe dini kush është dëshmitar? Është telefoni i Agimit satelitor dhe telefoni im satelitor. I imi ka një regjistruar në Norvegji. E ka pas në pronësi Esat Kadria prej Deqani. Ai ka pagu parat e ati telefoni. E Agimin nuk e di kush e ka. Ai që do në ta di, le të shkoj të shikoj sa herë në ditë kanë komunikuar prej të reshkurti këta dy telefona njëri me tjetrin. Numrat di. Dhe ta shkoj, kjo është një ide, ekziston edhe për këtë punë, një dëshmitar. A më kupton? Kështu që ne kemi komunikuar shumë. Agimi ishte mjeshtër i përgjimit radiofonik. Ushtarak. Agimi kishte përborxh me dhënë informacione se çfarë ndodh në ushtrinë serbe që nga shtabi i përgjithshëm Beograd. E deri tek ushtarët në vit parë. Kishte për detyrë me ta bë panoramën në mënyrë më të jashtëzakonshme. Aq sa duke marrë masa sipas informacioneve të Agimit, u kriju një ide në shtabin tim, po edhe në shtab përgjithshëm, ore, ky komandanti që rri aty në zyrë dhe po i di këto gjëra, me fallin zirë këto, me fall? Nuk i bëshëm me fall, unë jo, mi jep të Agimi. Më kupton? Interesant. Eh? Shumë e dhanë interesante për herë të parë dëgjoj. E po, nuk e di se sa gjëra duhet të gjërësh për herë të parë, se ka shumë gjëra që nështë duhet të gjërën për herë të parë, po ka dhe shumë gjëra që dihen e dikush çdo, sepse mua ajo nusja e Agimit, qysh kur kam kanë detyrë, unë kam dalë në lirim që në vitin 2006. Para 2006 më ka marrë një telefon nga Zvicra dhe më ka pyetur, jam nusja Agim Ramadanit, mirë nusë si je, tha, kam informacion se e ke njohur burrin tim. I thash, po, e kam njohur mirë bile. Tha, a je i gatshëm të më shpjegosh si e ke njohur dhe çfarë konsiderat e ke për të? I thash, po si, kur të duash ti, je mirë se ardhur, me shumë dëshirë. E mirë, do të vit takoj. Po e shkreta akoma s'ka ardhur, se nuk e lanë të vinte. Nuk kupton apo jo? Më kanë kaluar rreth 7-8 vjet dhe s'ka ardhur akoma. Kjo është puna e tyre, nuk më intereson. Po ai Agimi ka qenë djalë i mirë. Edhe këtu Ai Agimi ka qenë oficer i mirë, ai Agimi ka bërë shërbime kolosale dhe ajo që është më interesante. Asnjë informacion i Agimit prej datës 4 shkurt e deri në datën 11 kur u vraj, prill, nuk ka dalë blof. Çfarë ka thonë, ka dalë si ka thonë. Edhe nëse ka thonë, ka me ndodhë kjo pas nesër në filan vend, ka ndodhë ashtu si që ka thonë Agimi. Sepse ka qenë mjeshtër i radiopërgjimit. Bile kur shkova një herë të një qendër fiskulturore, a që është kjo Katana, këtu në Kastriot, në Biliq. Po. A i pronarja kështë edhe emrin Katana, atë Pseudonimin e Agim Ramadanit. Po. Dhe kur pim kafe, po fliste për Agimin, i thash, unë e njoh Agimin. Si e njoh Agimin, tha. Po Agimi ka punuar për mua, i thash, edhe është një djalë i shkëlqyer. Agimi ka punuar me ty, si s'ka punuar me mua Agimi. S'ka mundësi, tha. Pse? Po duhet ta di një unë. Unë kam pas shokun më ngushtë. Po
Ti shoku më ngush mund ta ketë parë tash, po nuk mund të dish atë që s'duhet të dish. Edhe unë kam nejt me agimin e me Fadil Demirin, madje shumë pak para se më vro, po s'do më thonë që unë është dosht me ditë punën që ai ka bo me ty. Absolutisht, ja. Sigurisht. Shiko, tani Fadil Demiri është dikush tjetër, nuk ka asnjë lloj Nëse- lidhje, nuk ka asnjë lloj lidhje me Ja, Agim Ramadani. Agim ja, Ramadani është një portret tjetër. Më falë, po e përmenda si dëshmitar, se thajme s'me full me njerëz të vdekur, në the. Po që puna për të mbajtur me hatur unë mbaj Fadilin që është gjallë, nuk mbaj Agimin që ka Jo, që jo, është vrarë. jo, Unë vetëm ta- Por problemi është Ta përmenda vetëm si dëshmi që edhe unë e kam njoft agimin, po shumë njerëz po spekulojnë. Tjetër është bashkëpunosh me Agim Ramadanin, e tjetër është nifesh me të... bashkëpunu, Agimi ka bashkëpunu me mua. E po në rregull për Të këtë... tjerët nuk e di çfarë thonë. Këtu ishte Kush do me e ditë, thash ka një dëshmitar. Po edhe Ta kallzova dëshmitar. Edhe telefonat e ju i kanë qenë të përgjum pa Mor, merak. Jo, se prej nuk shërbimeve përgjoheshin dot, tuaja. po regjistrimet Po, janë bërë. jo. Le shkojnë marrën faturat po burr ato, Ja. është faturat e bisedimeve se po, janë të zgjidhur Okej, probleme. shkojmë Janë ato tje. prezente. General, para se të shkonit ju në Papaj, është vërtet që keni zhvillu një takim në Kuks me Rustem Berishën? Po, masi Nasimi ka dhënë informacionin se këta djemë kanë dëshirë të shkojnë në front, atëre unë e kam kërkuar në zyrë Rustem Berishën. Nuk ka ardhë vetëm, ka ardhë veti treti, nuk e fiksoj ata oficerat e tjerë, por e kam thirrë në zyrë, e kam pritur, kemi biseduar, dhe pasi kemi biseduar, unë i kam kërkuar atij siguri që të shkojnë në front, se nuk investoj për komoditet, unë investoj për frontin. Je i gatshëm ti të shkosh në luftë, që unë të të mbështes, të të fuqizoj, jam i gatshëm. Dorën, dorën. E ka dhënë besën në Kukës ai që jam i gatshëm të shkoj në front. Me gjithë kolegët dhe me gjithë njerëzit. Rreth 42 veta ishin, ushtarë oficerët aq ishin atje në Papaj. Papaj në atë kohë. Dhe pasi e kam dëgjuar këtë situatë, me shumë kënaqësi, ju kam kërkuar atyre të më parashtrojnë nevojat. Më kanë thënë që kemi një 38 armë, mos qofsha gabim, 38 armë, por i kemi me probleme teknike. Kemi 2 mortaret 82-she, 2 mortaret 60-she dhe 2 topa 75, po i kemi me probleme teknike dhe pa optikë. I kam thënë do dërgoj nesër shefin armatimit divizionit, ka qenë një shef armatimit divizionit, djalë shumë i mirë, që ka qenë shumë i përkushtuar dhe i angazhuar për çështjen kombëtare dhe për luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe është pjesëmarrës i drejt për drejt, janë shumë pjesëmarrës, janë rreth 190 veta të divizionit Kukësit që kanë qenë drejt për drejt në luftë dhe janë të angazhuar në gjitha drejtimet. Por ky një kapiten, Shahin Toqilla, e kam dërguar të nesërmen në Papaj, ka inspektuar këto armë, ka nxjerrë problemet dhe ka ardhur në Kukës, ka marrë skuadrën e oficinës armëve të divizionit, 6 veta, me gjithë karoficinën, me mjetet përkatëse, dhe kanë shkuar në Papaj. Atyre u kam thënë kështu, fillimisht, Rustem, me qenë se që të mos e ngarkoj veten, se nuk ishte filluar akoma ky procesi që mund të nxjerrë diçka nga depo, a kupton? Shumë kush më ka paraqikuar më në atë kohë. Edhe shteti shqiptar më ka paraqikuar. Edhe policia shqiptare më ka paraqikuar. Dhe pastaj unë mas si ka përfunduar lufta, u jam nënshtruar një mori kontrolleve të auditimit për gjetur diçka. Po realisht unë s'kisha bërë gabime, se isha në luftë, po luftën e bëj sipas disa kritereve, pa shkelur ligjet. Më kupton apo jo? Kështu që ju kam thënë që shikoni. Do më thonë s'ka qenë shkelje ligjit me dharë mu që kësë. Shikoj, ja kam thënë më vonë, bre. Në rregull, dakor. S'ja kam pas dhënë atëherë, s'ja kam pas dhënë në shkurt. Dhe që përgadit me adhamë. Edhe, shiko, po të vazhdonte lufta edhe pak, do t'i kisha dhënë Katjushkat unë UÇK-sore, se kështu do shkonte punë. Absolutisht, edhe 3 javë sikur kishte vazhduar lufta, në front do kishin shku artilleria reaktive. 32 gërkëshe. As se diskutoj këtë punë, e kam pas programuar. Por kjo është diçka tjetër. Atëherë kishte Shqipëria ishte de facto në luftë kur filloi NATO.
Pas datë 24 unë kam qenë luftë. A kam qenë pjesë e NATO-s. Kam qenë luftë, kisha të drejtën të bëj si të më doj shefi mua, sa fuqi të kem. Njerëzore, teknike, materiale, gjithë shka duhet shku në front. Për ndryshë unë duhet isha dezertor, duhet pushkatohesha. Pra nej, në kundër duhet pushkatohesha, jo pse kam bërë ato që kam bërë. Në rregull. Çështja e shtrohet që në atë kohë nuk ishte në praktikë të tillë që unë nxjerr materiale nga depo. Optika ishte shumë e kufizuar, se ishte dëmtuar shumë në materiale në ngjarjet e 97-s. Dhe unë thash dijoni këtu, i thash Rustemit, edhe Ahmet Alushanit, ja ku e keni Ahmetin këtu, keni këtu në Prishtinë Ahmet Alushanin, edhe Rustemi këtu ashtu të dy. Ju thash, unë do t'jau riparoj armët, do t'jau sjell optikën për ato që i keni, por do t'i paguani. Sepse unë do t'ja bëj ngarkim kapterit. Sa po të marroni punë, jo? Unë do t'ja bëj ngarkim kapterit. Dhe kapteri duhet të derdhi parat në financë të divizionit për të likuiduar ato se për ndryshua Fusburg. Në më shikoj që ishtë duhet me vepru komandanti divizionit, që si duhet vepron. A më kupton apo jo? Sepse janë disa regula ligjore. Unë do të quashë material të humbur këtë nga depo. Me logjik, me ndërgjeqet, me gjak ftohtësi. Çka ata si paguan kur, megjithëse u dërgoja ai shefi armatimit faturën atyre, po s'u mor kush me atë punë, nuk u mor me atë punë, sepse ashtu e rrodhi ajo ngjarje, as nuk i pagoi kush realisht, as kapteni s'ia bëra ngarkim, unë as ata si paguan, sepse ngjarjet rrodhen në mënyrë të tillë që pastaj s'u morën më me këtë punë. E mirë. Edhe kanë punuar një javë ata për të riparuar këtë armatimin. Oficina divizionit Kuksit. Dhe unë oficinë në divizionit Kuksit nuk ja qoshëm Rustem Berishës se kisha kush e di çfarë. Unë ja qova si komandant reparti i ushtrisë qendrore të Kosovës. Nëse do kisha menduar që Rustemi don të jetë komandant privat, i tha njerëzve privat, nuk do isha marrë me të fare. Këtu ka gabuar Rustemi. Prandaj i them Rustemit, edhe ke librim që bëtu në 2005-ën. Pas luftës Rustemi ka disa hije që duhet t'i sqaroj. Është shkruar atje. Jo pa qëllim është shkruar kjo rresht atë në atë libër. Për këtë problem. Mirë, veç atje ke thonë me rrotlla, këtu po fol pa rrotlla. A mirë. Po. Mirë. Prandaj të kam këtu me sqaru këto çështje. Edhe Se madje del këto ditë një matrapaz në mediat Kosovës edhe jep një verzion krejt tjetër, dhe me thonë të luftës të Kosharës, të luftës brenda e tjera. Po s'do merremi me te. Po. Nuk e di. Dhe, shiko, më sot shqetëson nga këto, se kur po dëgjoj disa që po flasin, unë mu po më duket se s'jam konë në Shqipëri fare, në atë kohë, as digjo se ka ndodhur luftë këtu. Sinqerisht ta them, kur po dëgjoj. Edhe kur po shoh disa tjerë që, nuk e di, mirë, s'ka rëndësi kjo punë. Çështja shtrohet që pas këtij momenti u mor vendimi që ky repart të fuqizohej për të futur në front. Akoma nuk ishte menduar se do të Thehe kazerma e Kosharës? Jo, se do të godiste NATO-a. Ishte përpara kjo punë. Sigurisht. Përpara. Kështu që tashmë ekipi ynë ishte kthyer nga Rambujeja, njerëzit ishin kthyer në detyra, ishin stabilizuar ata tronditjet e momenteve kur ekipi ishte në Rambuje, se ju nuk e di sa keni parasysh që ka patur ta lëkunde ti tërmetet lehta në atë periudhë kur ekipi ishte në Rambuje, se ndoshta dikush mendoj që ata tani janë burgosur atje dhe nuk kthehen më dhe dikush tjetër mund të bënte si ti donte qefi, domethënë, këto janë gjëra që i mbartin kohë në proces dhe ishte stabilizuar situata. Kështu që akoma kishte një farë hezitimi për të vazhduar në atë drejtim, sidoqoftë me këmbguljen e Nasim Haradinajt, intensive, dhe atje tani gjithë shkuan aq shumë djem, se atje u bën ja 70 veta, po që shkonin mbas Nasimit këto tani. Fjala vjen tani janë shumë djem që kanë rënë dëshmor atje që kanë shkuar në front mas kësaj periudhe. Gjemal Fetahu për shembull ka shkuar mas kësaj periudhe, një djalë kolloz që vërtet ja vlente të
Ta kishe pranë vetes. Një djalë tjetër, një djalë i dobët që më dhimë se të sot, një që i thonin Çeçen ata. Çeçeni, Po nuk e, Milazimi. as sot e kësaj dite se di emrin e vërtet se si e ka. Milazim. E shumë emra të tjerë, domethënë që i fiksojnë në Milazimovray. në atë Po kohë. ashtu. Ka qenë shok i burgosur, shok Kështu i... që atje shkuan shumë djem pastaj dhe u bën ja 70 veta. Në këtë kuadër u kërkua që të shkojë atje Gjeladingashi të inspektojë situatën dhe kanë shku me gjithë Dajën. Azëm Sylen, po. Dajë me gjithë Gjeladin kanë shku. Kur kanë shku nga Serm, ishte krijuar në këtë kohë qeveria përkohshme e Kosovës. Dhe Azemi tani nuk ishte më komandanti i ushtrisë, po ishte ministri i mbrojtjes. Ministri i mbrojtjes. Dhe kur kanë shku nga Serm, Rustemi Kadali është paraqitur Azemi, zoti ministri i mbrojtjes. Ashtu ka qenë se bashkë kam qenë, edhe Keni qenë ju aty? edhe unë kam qenë. Si Si gazetar. Aq mirë, domethënë është paraqitur. Dhe kur janë kthyer, ata kanë shku me fal dyshimi si e kemi situatën, po kur janë kthyer prej atje dhe kanë ardhur ka unë, kanë ardhur tepër të entuziazmuar, tepër të kënaqur dhe tepër të bindur se ne kemi një repat shumë të suksesshëm në atë vend. Atëherë është marrë vendimi që edhe një 76 ushtarë që i kishim Kalimash ne, të mbartim në Papaj, me njëherë, me gjithë armatimin e tyre, një 60 të tjerë që ishin në Cahën, të mbarten në Papaj, një 40 të tjerë që ishin në Vlahën, të mbarten në Papaj, dhe u bën rreth 200 sa ushtarë në Papaj. Po përgatitej tani terreni që në kuadër të atij plani që kishte stabilit përgjithshëm për atë operacionin Shigjeta, të fillonte lufta në frontin e parë, se ishte caktuar lufta në në këtë operacion fronti i parë do ishte Kosharja, fronti i dytë do ishte Pashtriku, unë kam qenë kundër këtij fronti se kam kërkuar që fronti i dytë të ishte Kallabaku, te nga zona e Gorës, domethënë nuk e di a keni parasysh, te nga Restelica. Ka Dragashi. Ka Dragashi me dalë mbi Prizren, duke marrë edhe krahun e Koritnikut mbi lugin e Drinit, a kupton? E dile nga sipër kështu, dilte direkt në këtë në zonat me popullsi serbe, si e kanë këto të Brezovicës. A më kupton? Edhe e kapte komplet nga zonën, ishte shumë simpatike. Mirë, po shtabi përgjithshëm kërkoi që nëse do të kishte një front të tretë, ai mund të ishte i tretë, kurse i dytë duhet të ishte ky Pashtriku. Mirë. Normal që do të merrej për bazë ai vendim dhe ashtu u bë. Por domethënë po përgatitej kjo, pa filluar akoma goditjet e NATO-s. Rustemi ishte shumë manjak. Çdo ditë kërkonte. Çdo ditë kërkonte. Çdo ditë kërkonte në mënyrë pa ndërprerje. Çka kërkonte? Gjithçka. Po. Gjithçka. Tani, me 24 fillon goditjet e NATO-s. Me 25 tashmë divizioni Guksit de facto ishte pjesë e luftës. Doja s'doja unë. Populli filloi të vinte, efektivat ishin në pozicione, në këtë moment duheshin hapur depot. Duheshin hapur depot. Edhe tankset. Shiko, duheshin hapur depot sepse ndodhej diçka shumë interesante në Kukës. Me datën 24 unë u akuzova për tradhti nga një shok i imi. Po. U akuzova me datë 25. 25. Nga Xhavitaliti. Jo, nga shoki imi, shoki Kukësit, shok, jo Xhavitaliti. Okej, ma vonë Xhavitit ka akuzuar për diçka. Ata më kanë akuzuar shumë herë mua, edhe kur kam thirrë Ahmet Krasniqin më kanë akuzuar ata, më kanë thënë ke tradhtuar luftën. Por kjo është diçka që nuk është diçka tjetër. Okej, një shok i yt. Atë ditë më ka akuzuar mua me datën 25, më ka akuzuar një shok i imi. Mars, po pse? Sepse filloi hyn 25.000 veta ne gjithë Shqipëria, ushtria shqiptare, OSBE-ja, Bashkimi Evropian, NATO-a, OKB-ja ishin përgatitur për deri 30.000 të shpërngulur, jo për milion. Gjithë ne dinim do vinë nga zonat e lutja 30.000 do të sistemojmë kështu. Dhe kaq. Mos e po vinë 25.000 veta brenda datës 25. Për një ditë. Dhe 60 e sa 2.000 të tjerë brenda datës 26, kjo ishte skandal. Sigurisht. Atëherë më një shok i ngushtë, më thot, ku do si?
Po ja kreve detyrën Miloševićit. Ja pastrove Kosovën, a? Po këtë mision pas ke patur ti? Ky është lufta jote për Kosovën? Dhe ta them burrnisht. Shumë e rëndë. Ja, jo, hiqeron për mu. Unë u binda se që ashtu pas kem bo. U binda se ashtu pas kem bo. Mu erë gjithë shka. Unë e konzerova vetëm fajtor për gjithë shka. Tani më duke se edhe ata Kosovarë që ishin morin, i kishëm sjellun. Kur më thoshte ky, që ishte shoku im, që duhet të thënë të tjerë. Ndaj, shiko, edhe tani kur e kujtoj më djerësit e balli, sepse më tensionon. Ashta unë nuk shifshëm asnjë lloj alternative për të shpëtuar nga kjo situatë. Dhe e vetmi alternativë ishte që t'ja fuqem vetes për të shpëtuar një herë mirë. Por, mas si kam menduar këtë, unë nuk kam guxuar me hinë zyrë më. Se në zyrë ishte arma. Nga ora 4:30 mas dite, deri në orën 9 të darkës, kam lëvizur në korridor të godinës së divizionit. Pa pushim fare, vetëm lart e poshtë. Pa u marr mas njeri, pa më for njeri gjallë. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim Banja Nëna Naile në Klokot është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garanci e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në 4 stinët e vitit. Në orën 9 jam kujtuar se një djalë i Përzemenit më kishte kërkuar që t'i stërvitim një 25 djemë që i kishte ai se donte me shku në luftë me ta. Por kjo kishte ndodhur diku nga data 17 mars. Unë e kisha harruar të punë. Situatat ishin rrjedhë në mënyrë të tillë që shumë dinamike, kisha harruar kërkesën atij dhe ai s'kishte ardhur më. Ky djalë ishte Ruzdi Saramati. Një veprimtar i hershëm, bashkëpunëtor edhe i shefave, domethënë njifte Azemi, njifte Gjaviti, që unë i kisha pyetur me kohë këta se çfarë është, edhe më patë sqaruar që është djalë i mirë, është i vendosur, është punëtor i mirë, por që në momentin e caktuar është rebel, dhe ashtu doli. Në momentin e caktuar rebelonte ai, se ashtu kishte natyrën ai, nuk del njeriu nga natyra vet. Dhe unë kisha kujdes që të mos rebelonte ai, gjatë gjithë kohës e kisha mbajtur në aktivitet, por të mos rebelonte, sepse isha i sigurt që ai nuk. Dhe unë ja di për ne këtë djali që pa erdhi me datën 17 tek unë, sepse në moment nga ora 9 e darkës atë ditë, kur unë isha gjithçka terr, më duk sikur a dielli. Kur u kujtova për këtë të Ruzdi Saramatit dhe dërgova më njëherë një oficer ma gjet ma bje Ruzdiun aty. E ai për fatin tim me gjeti brenda një gjysmore, 9:30 ka ardhur ke unë, darkës, në 21:30 si i thotë. Nuk e kam lënë me hip për shkallë, që kam pritur këtë shkallë, por ai ka ne një 3 shkallë në poshtë. Se duron të shpirti për të takuar e për të pyetur ajësie. I kam thënë Ruzdi, i ke ata 25 ushtarët që më ke thënë se duhet me i stërvit? Se mendova me që u mbush qyteti me njerëz tani, i ka lëshu edhe ai ata, dhe u prish gjithçka. Tha, i kam. Thash, ku janë? Tha, i kam poshtë. Te uzina, rrinë te uzina. Ajo uzina e përfolur që tani na kanë hëngër mëlqie, zemra, veshka, e budalliqet, uzina mekanike e Kuksit, që ka shërbyer si bazë e USHK-s, ky ka qenë komandanti. Që pa lejet ati s'ka guxuar me marrë frymë aty brenda gazermës, asa zëm sylla që ishte komandanti i përgjithshëm. Jo me hyje me rraf njerëz dhe me hyje kush i donte qefi aty, me bë budalliqet kësaj natyre. Pse se kanë thjerë Ruzdiun, mi thonë, ti ke qenë komandant këtu, kush ka hyrë ka dalë? Ai ka qenë. Dhe bjerë nënë nuk guxonte, po them. Ishte vërtet komandante, ishte shumë jeger, shumë i rrep. Thash, ai rebelonte kur të donte, s'do në me ditë kush ishte ti. Shumë trim. Dhe
Sa i kam, tash po uniforma, kemi për ta? Ta kemi, për ta e shumë tjera. Ta kemi një magazin, po emblemat UÇK-s edhe kështu shenjat krahut, ta kemi. Për sa kemi? Sa të pakën për 3.000 veta. Seriozisht e kje? Sa po i kemi. Nuk e kishim këtë informacion. I thash dëgjoj djalë mirë pra. Tani merret detyrën. Do të shkosh tani me vrap në kazermë. Do të visheni të 6 me uniformë. Të 26. Në 25 ata edhe ky 26. Do dilni në qytet 26. Secili do të gjejë një djalë që është i gatshëm të shkojë në luftë. Do të ktheheni me një djalë me përdore. Do vini në kazermë. Do t'i vishni me uniformë, do dilni 52. Secili do gjejë djalë që është i gatshëm të shkojë në luftë. Do ktheheni 104. Do i vishni me uniformë, do dilni 104. Do të kërkoni nga një djalë për ta shkuar në luftë. Do të ktheheni 208. Domthon, ky duhet të jetë rregulli i mobilizimit të njerëzve dhe i veshjes me uniformë. Rushdiju ishte shumë korrekt atë. Sigurisht ta. Një të kthej prapë nga shkallët. Ik. Thira shefin e policisë ushtarake. Dhe i thash tani merre gjithë policinë ushtarake, din qytet. Ju dua gjithë natën në kamp. Vini re, ku çifni djem të UÇK-s, mos i pengoni, mos i ndaloni, mos lejoni të ngacmoj njeri, por mos lejoni edhe ata të konfliktohen me njeri. Prap, keni gati për të hyrë mes me jeshtë. Të thëshëm, shkon ajo kap me zor, do vish me mua, se do vish në front. Atëherë do ishte polici ushtarak që do hynte atë mes e thoshte, mos u merr më të punë. Edhe ikën ata, dhe tani unë isha në pritje të situatave se si do zhvilloheshin. Rrishëm nga ora 1 vjen ai shefi i policisë, një major, Arif Mata, një djalë shumë i spikatur. Thot, po mu është qyteti me ushtar të UÇK-s, më. Thash, unë kam thënë ty numër ushtar, apo shif mos konfliktohet njeri. Ju sa po mu është, thash, Igor, shkon të tyra atje, ik! Doli ai, në orën 5 mëngjesit, vjen prap. Thotë, mu është qyteti plot. Shkon të tyri, thash, ka që është detyra jote. Në ora 10, hipa makinës, mbrapa, në perde, që të mos dihe, sepse pas 10 marsit unë s'kam komunikuar, as me median, as me qytetarët, as me popull, as kërkush nuk e ka ditur as njerë se ku jam. Me mediat ka pak, po? Jo, nga mas 10 marsit, jo, para 10 marsit, po. E mas 10 marsit si me taku bashk? Jo. Ta të kujtoj une. Ama mus më ke konsideru media. Nuk e di, nuk e di, po jo, kështu me konferenca shtypi mas 10 marsit, bravo, po. Nuk kam bo, unë kur, se kam shkëput kontaktin. Ajo është vërtet, bëra pak shako, Jo, kam digresion. seriozisht, nuk e di, nështë mund t'jetë e vërtet, nuk e di. Jo, nuk ka e vërtet, po që unë nësime kemi ardhë në zyrën ta aja. Ajo, këto janë çështje të luftës. Mirë, okej, vazhdoj. Tjetër punë ajo është. Mus më ke fut në grupin e mediave. Jo, Unë kam qenë për cilë si nasimit. është tjetër problem ajo. Vine sa e dojnë, është tjetër problem ajo. Unë flasë të vish si gazetar me mikrofonin, pas 10 marsit unë s'kam pritur njeri. S'kem bo bashka as intervista, as foto... Unë me datën as fotografia. Me datën 22 qershor, 23 qershor, bile kam bo kontakt në parë me median, mas si ka dalë Serbi fundit nga Kosova. Shumë e vërtet. Dhe... U bo mobilizimi, do thot, jashtë zakonshëm. Në ora 10 dola unë me makinë në poshtë perdeve, bëj një gjiro Chevroleti rrotullën e për qytet, vetëm për ta parë me sytë e mi, që ishte mu qyteti me popull, data 26 i bëri 100.000 veta në Kuksa, kupton? Vetëm për ta parë me sytë e mi se qysh ishte gjendja. Dhe realisht u kënaqja, u ktheva, shkova në për detyra ku kisha me shku. Në darkë të datës 27 tani, unë në bordë divizioni, nuk e di që a isha duke biseduar me një dy oficera, një makinë, atje se është si zbritja ajo rruga për këtë divizioni atëherë, se të ne është bë autostrada, ka ndryshu. Një makinë, me shpejtësi shumë madhe vjen aty edhe ndale bum për para portës. Kush zbret Rushdiu? Saramati. Mi po, Rushdiu ishte deri mram, i kishte flokë deri këtu. E kishte mjekrën deri këtu. Ishte një person krejt tjetër. Sot ishte qetur kare. S'kishte mjekrën më. Ishte veshur me uniformë, me rryp, me qandë në krah. Thoshte ka mbaru 4 akademi, shketi 7 klasë shkollë ka bëj, s'ka
Po mushe mene se kam mbaru 4 akademi. Shiko, në luft duhet zemër, bab. Shkolla vjen mrapa zemrës. Po s'pa të zemër me pas 60 akademi nuk vlen fare, se në luft duhet me pas gjakun e trash. A din ti apo se di? Zemër dhe diçka tjetër. Gjakun e trash. Minajm, shiko, nuk duhet me I po fajtor njerëzit se kanë gjakun të hollë, se nuk është në dorë të tyne ta kenë gjakun të trash. A kupton? Na në Kosovë nuk e themi zemër, në luftë duhet me pas diçka tjetër. Mirë, se që shë thu ti e di unë që shë thu ti, po problemi është që realisht luftari duhet me pas gjakun e trash, për ndryshe nuk shkon dot në front. Shiko, mund të kemi dëshirë edhe unë e te me shku në front tani. Kemi dhe kalash në dorë, dhe marrëm një vendim tani këtu në tavolinë që do të shkojmë front. Mirë po, në momentin që ngrihemi në kom, ti ke gjakun të trash, ti të gjakun kokë, trurin zetë, menja ke lufta. Vazhdon rrugën. Unë e kam të hollë, më mikën direkt. Truri ftohet, kam në zehen, kalashi duke të arush, hidh kalashin, futja vrapit. Ndryshon drejtimi, është qeshe gjaku, nuk e kemi ndorë vetë. Kështu që asë njëherë nuk mund. Po këtë djali e kishte gjakun të trash, dhe ishte bo oficer si me pas 4 akademi, jo sigur me qenë me 7 klasë shkollë. Kur nalët si atje, ky hyni me vrapu, nalët si atje, dhe një të shtri hapin, thosh ati, ky tani është në një ceremoni ushtarake, nivellit më të lartë. Bap, ma dorën këtu, edhe vjen aty për para. Zoti general, të raportoj, se Rushdi Saramati kanë rresht tani 1000 ushtarë. Me thonë të drejtë, në milahim. Nuk di që të them. Si harisht më të madhë, njëtë time nuk kisha të gjuar. Veç, kam hapur kratë. Në afrotë për qafoj, që të them me vla, e kam furë në gji, sepse, më falë se... Jo, janë emocione shumë të rana për ata që kanë përjetu. Më dukë sikur tani u shliru Kosova më. Me thonë, u pa që ata që dilin si popull I shpërngullur dhe I përzan dhe I hedhur jashtë në kufirin në Morin, po I ktheheshin tokës vetë si luftar, si ushtar me armë, ndodhë për të shliruar. Dhe kjo ishte vlera më jashtëzakonshme të asaj kohe. Ta e përqafova atë Rushdion dhe e nisa në detyrë të vazhdoj kryerje detyrës vetë, u vazhdua procesi dhe në këtë rrjedhë shtabi përgjithshëm I ushtrisë shqiptare të Kosovës duke u ballafaquar me këtë përvojë të këtij luftëtari kolos për mua, pavarësisht ai bëri shumë gabime, do të bëje gabime prapë, se aq ishte vizioni I tij. Ndori vendimin për mobilizim e përgjithshëm. Pra tashmo kishte ardhur koha që çdo qytetar I Kosovës të merrte përgjegjësitë për para dheut, sepse po rrezikohej. Dhe në Kukës u krijua një kapital njerëzor për të shkuar në luftë kolosal. Asa u detyruam ne të ngrem 2 fushime me nga 2500 veta, një në Fushdugagjin dhe një në Helshan, me komandat posaçme, bile komandanti I Fushdugagjinit, që ma mërmenja se nuk ka patur në ushtar tjetër, në oficer tjetër të ushtrisë shqiptare, një Islam Shehu, ka vdekur pra një 3 muesh, dhe ai ka komanduar dhe stërvitur 2500 ushtarë të UÇK-s, një 3-4 muaj sa kanë nejtë nga 1 prilli deri në 2 muaj gjysmë sa kanë nejtë, duke pritur për cjellur. Dhe ka vdekur pra një 3 muaj I hedhur jashtë nga ushtëria, megjithëse ishte djalëri, plasi nga që e hodhën nga ushtëria. Dhe askush nuk tha asnjë fjalë ke varri, dhe unë e mora vesh me vonesë, pak me shku me thonë që shikoni, ky djalë I ka stërvitur 2500 luftëtar të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe I ka nisur drejt frontit. E them këtë rast
Sepse po ndodhin çuditëra. Ne akoma edhe sot e kësaj dite, Milaim, vazhdojmë të mbajmë fjalime e të deklarohemi si bashkëluftëtar të komandantit legjendar Adem Jashari. Akoma ne mbajmë fjalime dhe bëjmë perifrazime dhe bëjmë përkufizime të veprës madhore të familjes Jashari. Po familja Jashari është pa status ligjor. Shumë e vërtet. Ha? Shumë e vërtet. Dhe unë shtoj pyetjen, ku bëhen ligjet sot? Në Beograd apo në Prishtinë? Familja Jashari duhet kishte një rezidencë në Prishtinë, si një Absolutisht familje për mua- mbretërore, Shiko. që ti Shikoni, pristin delegacion. Unë personalisht jam munduar me gjithë shpirt ta kryej detyrën time. Në 16 dhjetor të vitit 2006 i kam quar me shkrim propozimin kryeministrit të Kosovës Agim Qeku, ku i propozoj që të ndërtohen të marrë nismën, sepse janë vlerë për të dhe për qeverinë që u theq, për të ndërtuar dhe paraqit parlamentit 7 ligje. Ligji i parë, ligji statusi i familjes Jashari, ku brenda familjes futet edhe komandanti. Sigurisht. Nuk ke pse ndan komandantin veç. Dhe bile aty unë kam parashtruar edhe elementet se çfarë mendoj unë se duhet përmbaj ky ligj. Ky status. Dhe unë aty në një pikë them që kjo familje është vlerë nëse ne i japim nivelin e një familje prinsërore. Që kur të bëj debat politika e thot daluni pak, pa hajdi pak t'ju pyes si e keni hallin. Që kur ketë një konflikt atje edhe në midis komunave, e thot pa hajdi pak, pse e keni prish kufirin? A më kupton apo jo? Të kishte një status të tillë, ajo vlera jonë kombëtare, nëse duam të kemi vlerë kombëtare. Unë e kam thënë në një shkrim timin. Ky është ligji i parë. Tu jemi 100% dakord. Ligji i dytë. Njeriu Ne s'kemi status për luftën më mirë. po. Status i luftës, ç'ishte kjo luftë? Që u bë? Ka një ligj? Ha? Ja. Ne s'kemi status për ushtërinë, që mbarti luftën. Ç'ishte kjo ushtëri? Ne s'kemi. Njëri thot ka pas shtab përgjithshëm, njëri thot s'ka pas komandant, tjetri thot shtabi ka lindur mbrapa, tjetri thot jo, ushtari ka ardhur përpara. Këto janë banalitete, nuk i has qeni. Kemi ne Në një shtet normal janë edhe dënueshme. Kemi ne status për luftëtarët, për veteranët e luftës? Është bon tash. Hiç të zbara gjë hiç deri tani. Por në praktikë Hiç nuk të është zbara gjë bashkë. tjetër. Kemi ne status për invalidët? A di ti që invalidët e luftës paguajnë ja 40 euro më pak se invalidët që kanë vrarë kamën në kohën e Titos? Për t'i fyer? Nuk janë normale këto. Tjetër, cili ligj? Ligji për dëshmorët. Ne kemi ilegalisht dëshmorët në përvarrezë. A di ti apo se di? S'ka ligj për dëshmorët. Ku është ligji për dëshmorët? Ma lexoni ta shohun. Unë s'po gjej dot. Nëse është, në kallzoni burrat aty ku është. Ne ju bëjmë nderim dëshmorëve se kjo tokë aty në është. Ka qenë më e rëndësishëm general ligji për privatizim. Nuk e di, nuk duat hyn këtë fushë, s'më intereson fare. Dhe një ligj i shtatët, një ligj i shtatët që kam kërkuar unë. Për veprimtarët dhe luftëtarët e këtyre të rojeve prej vitit 1912 apo ndoshta edhe prej lidhjes për Zrenit e këtej. Pse? Po ç'është Hasan Prishtina për Kosovën? Do të thotë Republika e Shqipërisë e ka shpallur herët popull, ose duhet më çka ka bë Tirana. Që bën Prishtina? Ç'është Hasan Prishtina? Hasan Prishtina është komandanti i përgjithshëm i kryengritjes së përgjithshme për pavarësinë e Shqipërisë. Që edhe filmit Nëntori 2 që prodhon në Tiranë nuk e ka dhënë vlerat dhe nxjerr një komandant repartit të tij, Isa Boletinin, e nxjerr si prioritar. Jo. Ka qenë vartë si Hasanit i saj. I fort boll, i madh boll, kollos, patriot, luftëtar, me shumë vlerë, po komandant ka pas Hasan Prishtinën. Por edhe Isaj, që është Isaj për Kosovën? Që është Azem Galisa? Po mirë, pse nuk duhet tjetë heroj Kosovës Adem Demaci? Ju të gjallë, më pëson gjallë që ka.
Edhe Roman Parlaku është gjallë, generali i luftës dytë botërore, 93 vjeç, është heroj popullit në Tiranë. Edhe pse mos jetë heroj Kosovës atë me Maçi? Pse mos ketë një titull të tillë? Pra duhet të ketë ligj për veprimtarët dhe luftëtarët e gjithë plejadës. Këto nuk jam të thënë ty. Me 16 dhjetor të vitit, të lutem, jo nuk jam të thënë për herë parë kam llafin. Me 16 dhjetor të vitit 2006-s ja kam dërguar Hakim Qekut si kryeminist që të marrë nismën të bëj këto punë. Me çka ja ke dërguar? Dhe për djeni, me shkrimëre. Shumë gabim. Shumë gabim ke. Me gjithë pikat se çfarë do të përmbaj njëri ligj e çfarë do të përmbaj tjetër ligj. Më kupton, ja kam dërguar. E dyta, e treta, më fal. E dyta, ja kam dërguar. Për djeni, më fal ta marrë. Për djeni, ku ja kam dërguar për djeni? Ta dish, ti pse mos ta dish? Hashim Thashit. Mirë, po. Një minutë. Cilët ka kthy përgjigje me shkrim? Të lutem, prit bel të kallzoj unë. Hashim Thashit. Po, asnjë s'kan kthy përgjigje. Ramush Haradinat. Po. Kol Berishës, kryetar parlamenti. Po. Veton Surrojt. Suleman Selimit. Gjavit Halitit. Azem Sylës. Këta ditë fundit me gojë më kanë thënë, valla mire kje. Më kallëzo me shkrim kush të Jo ka me përgjigj. As më ka thënë kush që e pas ke bosh këtë punë. Ku a kam shunë gjithë. A të thash që ke bo shumë E gabim? kanë me shkrim një 18 faqe kompjuterike të shkruar, ajo kam dërguar. Shiko, unë mundon bëj punën time sepse më dhem se ka djem që i kam pusën ballë, u kam thënë u pafshin Kosovë të lirë dhe nuk i kam parë më, dhe nuk janë më këtu. Mirë, atë kujtohet mbas luftës, se ke ardhur në Kosovë fill mbas mbarimit të luftës, epopeja e parë e Prekazit. Që është mbajt vetëm Prekaz, atë kujtohet 3 ditë. 5-6, atë kujtohet? E bravo. Në atë kohë, fill mbas luftës, kemi shkuar në Kull, te Rifat Jashari, më kam mbështet Samil Ushtaku, kam qenë unë ai që kam propozu dhe kam thonë që epopeja e Adem Jasharit duhet të filloj 5 marsin në Prishtinë. Sepse Adem Jashari është i gjithë shqiptarëve. Dhe familja Jasharit duhet të ketë një rezidencë në Prishtinë, jo vetëm Prekaz, që çdo delegacion i botës që vjen ta pres si një familje mbretërore. Dhe kjo nuk është bo sepse në Prekaz shkohet në 85% të rasteve, me thonë ja ku jemi ne afër komandantit për vota. Dhe gjithë shka është këty në biznes edhe në vota. Prandaj mos u bën nervoz edhe mos u mbërtit mu. Nuk po të bërtas ty, po shikoni, më dhem mu. Po të dhem gjithve. Më dhem. Ti kujt dush drejtoju këtu me shkrim kur përgjigjes merë? Kur? Pse paguen miliona zyrtarë tonë politik, miliona paguen telefona? Njerëz që din me shkru, nuk ka nevoj me full gjithë ditën në telefon. Gjdo qeverie mbas luftës, gjdo këshilltari, ministravi, kryeministrav, jënë pagu miliona para në telefon dhe në makina. Nuk duhet ta... E po mës dash mës shkruj tjetër herë, pra. Që se s'danë më bo nervoz, mës shkruj. E mirë. Dakord. Vazhdojmë. Problemi është ky që realisht Ministri i Mbrojtjes Azem Syla me datën 8, me datën 7 prill, urdhëron direkt, drejt për drejt, Rustem Berishën që në orën 3:00 duke u gdhit data 8 të filloj operacioni. Duat, e kemi thënë, ta themi drejt, Po, vëlla. që ta di edhe Rustemi, po ta marrë vesh sot Rustemi. Rustemi hezitoj ta zbatoj këtë urdhër. Dhe nga që e dinte pozicionin tim në marrëdhëniet me shtabin e përgjithshëm dhe me Ministrin e Mbrojtjes, me Dajën, më merr në telefon mua.
Dhe më thot, kam marrë këtë urdhër. I thash zbatoje. Sa më mungojnë disa paketa individuale mjekësore për ushtarët. Shiko, fronti Koshares ka qenë fronti më klasik, tamam si një ushtri klasike e një niveli shumë të lartë. Nuk ka lënë Rustemit mungoj as edhe një kopës, as edhe një gjelpor. Edhe gjelpor në ka pas me gjithë pe ushtarin kapele. Deri këtu ka shkuar, a kupna apo jo? Dhe tani na doli se duhet kishte edhe paketa individuale, jo mjekësore, sa ata i kishin, po kështu infektive, kundër kimike. Gasmoska. Jo, ato e kishin. Jo, ndo paketa, vogla që thyhet ajo shishja dhe prapet ajo që të mos krijon plagë në lëkurë nga helmet që hedh armiku, a kupton? Edhe këta e kërkon. Sa të mungojnë një 200, nuk e di, si di shifrat tani. I thash, po për këtë duhet ta shtyjmë urdhrin 24 orë. Po duhet ta shtyjmë 24 orë, deshëm mja boj qefin e Rustemit. I thash, mirë do të kthej përgjigje unë. I thash, dajes në telefoni. Kështu ke urdhruar, apo. I thash duhet ta shtysh urdhrin 24 orë. Dhe nëse nuk zbatohet edhe pas 24 orëve, thash, pastaj përgjegjësinë ma ngarko mua. Tha urdhri do të zbatohet siç e kam thënë. I thash duhet të shtyhet 24 orë. Tha urdhri do të zbatohet siç e kam thënë. I thash po duhet të shtyhet 24 orë. Nuk shtyhet as një sekond. Urdhri do të zbatohet siç e kam thënë. Tash as për hatrin tim, nuk të kam hatër fare ta. Zbatohet urdhri. Dhe mbylli telefonin. Mbeta në klasë. Këtë situatë nuk e kam përfolur deri sot, as me shkrim, as me gojë, se nuk kam dash të bëhem unë ndërmjet si këtyre situatave. Duhet ta lë të rrjedhi mes tyre, po me qenë se s'po më lënë rahat, atëherë unë po them hapur se çysh ka ndodhur situata. Me marrë Rustemi, me i thonë, ministri nuk pranon të shty, nuk desha ta acaroj se ishe të shkun lufta, ja më kupton, dhe kur njeri duke shkun luft, duhet përgdhelur, jo duhet goditur, sepse është problem. Ka një dobësi që e kanë pas Zeka dhe Daja. Dobësia ka qenë kjo, që kur ata ishin në Shqipëri, se Zeka kryesisht rrinte në Shqipëri, kur kishte me lëviz në përbotë, ishte puna tia. Kurse Daja rrinte edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, si që kërkonte funksioni dhe kontaktet apo nevoja që kishte lufta. Dhe ata dy kishin një dobësi. Dobësia ishte që kur ishin në Shqipëri, po t'ju thoshte dikush nga shtabi përgjithshëm këtu brenda për një punë, e zbatonin me korrektesë, domethënë si ushtari i parë. Nëse e kishin këtë, kjo është dobësia e tyre. Është e mirë kjo dobësi, nuk është e keqe, më kupton. Ai që është në front atje duhet t'ja shkosh rrigjan, se je duke folur tani mund të mos komunikosh më nesër. Por sidoqoftë e kishin këtë. Duke ditur këtë dobësi, unë që s'ka kam thënë kur, po a them sonte. S'ka kam thënë kur që ata kanë pas këtë dobësi, sinqerisht e them. Ti merr Bislim Zyrapin apo si veprove? Mora Bislim Zyrapin në telefon. E them o Bislim, kështu është situata. Ja u përdore pyken. Sinqerisht e them. O Bislim them kështu është situata. Unë fola me Dajen. Daja nuk më pranon. Por problemi është që unë nuk duhet bëm ndërmjet tejet dhe Rustem Berishës. Prandaj, fol me Dajen, se ju a shkon Rregjan Daja, se mu nuk më ngjon. Mu më thasë të kam as hatër. Fol me Dajen, ta pranoj Daja këtë punë, dhe pastaj flasim bashkë. I thash, në rregull, e di që mund që kjo punë bëhet. Bislimi mori Dajen, telefon, foli me të, dhe mori mua. Thot, babush, u kry. Shtyje, thot. Për 24 orë. I thash, jo, Bislim, nuk do ta bëjmë kështu. Si do ta bëjmë?
I thash, tani ti e more miratimin, mbaje. Do t'i them Rustemit që nuk e gjeta Adajën. A kupton, për të harruar qetësinë Rustemit, po njëkohësisht për të mos u bërë ndërmjetës unë. Do t'i them Rustemit që nuk e gjeta Adajën. Do t'i them Rustemit të hynë telefon me ty, se mos ke ndonjë numër tjetër ti që e gjen Adajën. Dhe ti mos i kthe përgjigje me një herë. Merë pak më vonë dhe i thu Rustemit, po, shtyhet operacioni. Që ta morë vesh Rustemit se funksionojnë institucionet. Edhe, pikërisht kështu ka ndodhur. Edhe ke folën Kjo cilësinë të shefit lloj shtabit. loje që është bërë, thash edhe një herë, po e them për herë parë u detyrova, kam pas në plan mos më thon se ti jam gjallë. Të lloj ndërmjetësimi, ndërhyrje. Kam pas në plan më thon se ti jam gjallë sepse nuk kam dash, po nuk po më lan. Dhe tani kur s'të lan, detyrohesh me hyrë deri këtu. Rustemit i kam thonë, o Rustem, unë i kam raportet e tua me shkrim dore, një ditë do t'ja shes faksimilet unë, me firmën e tia, se ka qenë detyruar me më raportu me shkrim për problemet. Dhe nuk është mirë me lujt me luftën, se ka letrat, thash që në fillim, një letër është. Dhe praktikisht në rastin konkret, janë raportet me shkrim të Rustemit, me shkrim dore, jo me, se s'ka pas kompjuter atëre. Dhe i kam unë ata. Pra janë disa gjëra që nuk pranohen. Pastaj, Rustemi me 38 veta u bë komandant i 2000 luftarëve. Ku i mori ata 2000 luftarë? Të armatosur me armë më moderne. Pra të do folin. Fuqishëm. Po, Ku i mori? I kemi të incizume. Jo, po janë djemët. Është Alushala. Nuk e di a njihni Alushalën. Shumë me Prizren. me mustaqe. Alushala, me mustaqe. Po, Agron Haradinaj. Një veprimtar i devotshëm, një luftar që ka bërë vepra madhore, domethënë, në vjet e frontit e përtej frontit e ku ka mundur, pa pushuar, s'na tas ditë. Agron Haradinaj. Po. Ke Haki Drenicën. Gramoz Kelmendin. Po, Gramoze. Ke Besnikun, Hysen Dreshajn. Ke Haki Drenicën. Jo, më ngatërëm me Haki Drenicën. Për një djemë që kanë... Këtë Qekun, Vllanë Skënderit. Rifatin. Rifat Qekun. Kjo pesësha. Është pesësha udhëheqëse e kolonave sa herë ka bon ga Rustem Berisha, kompania me 100 luftari ka shku në front brenda 2 orëve. Edhe me armë. Më kupton? Unë kur them e stërvitur, armatosur, e përzgjedhur nga ai djali që thash se vdiq, që t'ishin djemë përgatitur jo me shku në djalë mish për top, sepse veç në ratë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, ka ndodhur që qaj ushtari pëse s'më le me shku në luftë. Unë nuk i kam panë luftarët tanë duke thyrë disiplinën, veç kur ka dash me shku në luftë me çdo kush ka dalë për rreshti, o do më shonin luftë, o unë do vras veten. Vetëm këtu kam parë, unë nuk më ka ndodhur tjetër këtu, se unë i kam kontaktuar luftarët, edhe në Elçan, edhe në Kalimash, e i kam rreshtuar. Kam bajt fjalime përpara tyre që ata se kanë ditë fare se kush ka qenë ai njeriu që kam bajt fjalime përpara tyre, edhe kur kanë qenë 2000 veta, edhe kur kanë qenë me ratë, sepse kjo ishte detyra ime, të bëshem moral, të bëshem të jepshem mesazhe. Më kupton? Pra, kjo është pesësha që ja ka qenë ushtarët Rustemit, po këto nuk kanë qenë ekip privat i Rustemit, që do të privatizoj luftën. Asa 2000 luftarë që kanë shkuar atje, s'kanë qenë ekip privat i Rustemit. Pastaj, ato armët që kanë dalë nga depot, ja kujton se kanë dalë kështu dilë lëshojnë mal, janë ndjekur të rregulla, standarde absolute. Dhe për gjitha ka firmën Gjeladin Gashi, Gjeladini që s'ban, po për mua është perfekt. është jashtëzakonshëm. Të gjitha me firmën Gjeladin Gashit. Çdo predh, çdo fishek, çdo pushk, çdo top, çdo gjë. Ka firmuar Gjeladin Gashi për ta. A kujtoni se nuk ka dokumenta për këto? Po Gjeladin Gashi nuk kanë rëci lop vetë Rustem Berishës, as dikujt tjetër, po kanë komandanti i mbështetjes logjistike të ushtrisë shqiptare të Kosovës, antar i shtabit përgjithshëm. Ne duhet bërë, nuk duhet ta shajë Rustemin, por Rustemi ka gabuar, realisht. Se kush e ka dirigjuar, se kush e ka ndërtuar atë, ka gabuar. Do ishte shumë figure më e madhe se që është sot, nëse ai do të kishte ecur drejt. Me pas qenë veç Rustemi ka qenë let general, por shumë njerëz po harrojnë pikërisht ajo se ekzistojnë arkivat për çdo gjë.
incizime telefonike, përgjime, shpërgjime, çdo gjë është e faktuar. Edhe tani kemi ardhur tek finalja. Kur u zbat urdhri, çka ndodhi mas bisedës të shefit shtabit përgjithshëm Bislim Zyrapit? E mora Rustemin në telefon. O Rustemi, them nuk po e gjej dot dajen. Të lutem hin lidhe me Bislimin se mos ka ndonjë numër tjetër telefonit edhe e gjenaj. Mirë, tha Rustemi. E morin telefon, Bislim Zyrapin. Bislimi si kishim ra dakord, i tha mirë, do të kthej përgjigje unë. E mori pas 5 minutash, i tha, Rustem, shtyhet 24 orë sulmi. Bisedove me dajen, nuk ke probleme, vazhdo, përgatitet ato masa që nuk i ke përgatitur dhe me orën 3:00 të datës 9 prill të fillosh sulmin. Mos harro. Rustemi sot del në edhe në televizion, edhe do oficer atje, thot, ka qenë edhe një farë kudusilama ati, madame. Ashtu se kam dëgjuar e tha. E kam gjuhë. Nuk jam unë një farë kudusilama, unë kam qenë komandant i vendit. Dhe Rustemi nuk kishte guxu as me bujt një natë aty, mos me pas qenë një farë kudusilama, ai komandant i vendit aty. Atje kam qenë komandantën. Këtu në Kosovë keni qenë ju. A më kupton? Nuk kam qenë unë këtu. Atje kam qenë njëshun. Po, sigurisht. Atje mua edhe kryeministri më merrte më saban telefon, më thotë si e kalove sot. Edhe presidenti. Edhe presidenti, edhe ministri, edhe tjetër. Jo se isha unë shumë i bukur, as se ata kishin nëjë gjë me mua, por e dinin se isha në situatë vështirë dhe donin të më përkdhelin një farë forme, siç thashte luftari duhet përkdhelur një pak, sa do pak që të jetë mundur. Më kupton? Pra unë isha dikush atëherë. Nuk isha një farë. Atë një farë, kush ta doj, le ta fut në xhep. Se çka kam qenë unë atje, kush e doj, dviti tregoj unë. Unë sinqerisht nuk e kam dëgjuar në deklaratë. Emi s'ka rëndësi. Edhe unë prap nuk du me besu që Rustem Berisha ka thonë për kudosilame një farë. Mos e ka thënë personalisht, ka qenë prezent kur është thonë. Aja është tjetër më S'ka rëndësi, nuk e di, nuk duat me remet. Është djali mirë, nuk e paraqitoj. Ai është ushtari i UÇK-s, është Flori. So legjeni flet anash nuk ka përgjegjës. Ai është ushtari i UÇK-s dhe është Flori. Por do të kemi parasysh një gjë. E njeh në Malokun? Po. E di që ka qenë luftë Kosovë? E di që ka qenë oficeri i ushtrisë shqiptare të Kosovës? Po. E di që ka kryer luftë për një periudhë gjatë? Po e di ti që Nai Maloku ka qenë koshare në 99-ën? Po. Po, a ka qenë hizmeqari Rustemit Nai Maloku? Të lutem, a ka qenë hizmeqari Rustemit Nai Maloku? Jo. Kemi qenë po mirë, gjithë. të lutem. Mirë, ora kam qenë edhe unë aty. Po prandaj po them se Po kanë qenë oficerët e mi. Kë ka pas komandant artillerie? Që ja ka pas vënë emrin Breshrizi Rustem Berisha, që s'ja përmend emrin sot fare. i Shqipërisë ka qenë. Breshrizi i Rustemit ka qenë Rakip Sadiku. E din mirë kush ka qenë Rakip Sadiku dhe çfarë detyre ka patur. Ashtu siç kanë qenë shumë djem të tjerë, edhe ai Recep Kartoçi, majori tjetër i policisë ushtarake, e Demir Rustemi, edhe të tjerë me radhë. S'ka rëndësi. Problemi është ky. E di ti që në atë front ka qenë edhe Jeshar Saliu? E di. Me pushk? E din? E di. Po mirë, e di që Jeshar ka qenë antar i shtabit përgjithshëm? Ish kryetari i fondit në Liga Thret? U kriju qeveria e përkohshme, u emërua ministri i financave, dorëzoi fondin, erdhi në front. Po pse? Mercenari apo ushtari apo hizmeqari i Rustemit apo i dikujt tjetër që Jeshar Saliu që erdhi në front Koshavës? Pra, nuk duhen bërë shaka të tilla nuk duhen bërë shakara. Ato armë që i mori aty ku gjeti? Kush ia dha Rustemit? A thua kur e privatizon 2000 sa armë, ku i mori ai? 500 ton municion ku i mori? S'kan qenë qeverisë Kosovës? Atëherë në qoftë se ai, atëherë dashka të paguaj parat. Sa të parat duhet t'i jap dikujt, dhe ai dikush e mund. Mi bire këtu. Dhe le ta privatizoj, pastaj ta shohim që t'ia shohun atij njeri që jo kon pronari armëve. Kupton apo? Nuk do të bësh shakara të tilla. Askush s'ka drejt bëj shakara. Me njerëz, me luftën, me vlerat kombëtare. Ai ti jetë krenar, që ka qenë luftari i ushtrisë shqiptare të Kosovës, që ka qenë komandanti i një njësie ushtarake të ushtrisë shqiptare të Kosovës, që ka qenë komandanti i njësisë e cila është kompletuar klasikisht si ushtri për të vepruar në front. Dhe nëse ka pas ndonjë strukturë ushtarake
që ka qenë ushtri klasike, përballë një ushtrie klasike, vetëm Brigada 138 ka qenë. Dhe kjo nuk është merite e Rustem Berishës. Është merite shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës që i krijoi këtë lloj përmase. Që i dha këtë lloj përmase. Prandaj nuk duhet përgabim. Nuk ja mohojmë vlerat, nuk ja mohojmë luftën, nuk ja mohojmë përkushtimin, nuk ja mohojmë, po unë kam qenë në gjitha llogorat e luftës të asaj brigade. E di mirë Rustemin. Po s'kam shku si zbeqari Rustemit. Më kupton apo? Pra janë disa gjëra. Edhe ti ke qenë duket. Duket që po. Duket që po. Po pse zbeqari Rustemit e ti? Jo. Ti ke qenë luftari atë dhe u tënd. Luftar s'kam qenë veç gazetar. Dëgjoj, të lutem. Luftëtar është edhe ai që ka mbledhur para në Zeland 3, se atje jashtë caktu pozicioni. Zeland 3, ti caktohesh, grumbullosh para t'ja bjesh luftës që të hanë ata ushtar. Vllajim, për të hequr një këmbë duhen 10 gishta. Ti realisht ke qenë të gishti parë, pavarësisht se ke pas pushkë. Përderisa ke qenë aty te ushtari dhe ndoshta nganjëherë ke dalë para transhes për ta filmuar ushtarin kështu. Vetëm du të thamë diçka se di që ky lajm ka me të gëzu. Krejt çka po flet ti me gojë. Unë i kam dikun 200 orë filmime për betejën e Kosharës. I kam gjithë ata oficerë, edhe ai që ka vdek, që thej që si ka fol askush te varri, e kam tinqizum. Vjen mirë. Të gjithë ushtarët e tu, oficerët e tu, komandantat e togeve, ato topat e mdhaj që ti ke dhaj, ke leju, mos t'gaboj tash kanë qenë 120 mm. Topi ma i madh, so ka qenë? 122 mm. 122 mm. Edhe 30 km. 30 km. Vjeror, jo toksor. Të lutem, e kam incizua, i ka qenë sekret ushtarak i ushtrisë shqiptare, dhe... Pra i ka qenë topi ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dakor, ti e ke dhënë, personalisht, po drejtojmë me ti. Dëgjom diçka, në Radio Lidhje, në përgjimet e serbëve, kur kanë gjujt ushtarët me atë top, serbët kanë thonë po na sulmon NATO-ja. Po dihet. Ashtë të vërtet? Shiko, edhe ai top, edhe mortaj 160-she, janë përdorur pikërisht që të imitohen goditjet e NATO-s. Do me thonë, fuqia ka qenë aq e madhe, sa që forcat serbe kanë thonë që po na gju NATO-ja. Mirë, a të tregova tash edhe unë i diçka. Edhe kam të filmume edhe bombardimin e Kosharës, edhe plagosjen time, edhe gjitha. Por janë pasuri e Kosovës, janë pasuri kombëtare, janë vlerë kombëtare. General, am lejon të them një diçka. Nuk kam bërë akoma ndonjë film për Kosharën vetëm për një arsye. Se për momentin janë duke dominu antivlerat. Kur të rritet brezi i ri që është duke gëzu lirinë e Kosovës, do i qesim atëherë edhe ai brez do ja din vlerën aty në incizimeve. Edhe asoj lufte. Të shpresojmë që të mos merren më njerëz me budalliqe tani, ta kuptoj se cili të gjej pjesën e vet, merret me atë çka di vet, çka ka pa vet dhe çka ka bë vet. Mos merret me kamuflime, me budalliqe. Ndoshta ke pas rastin me pa që kam dhënë për herë të parë edhe ushtarin serb në uniformë. Shiko, me nasimin, po do vim tajo, do thot, është ajo dëshmi, ti se ke ditë që e kam unë t'incizu, ma bëja. Gjë më bukur që kam parë unë në emisionet tua, nështë ta ka qenë ajo. Gjë më mrekullueshme. Edhe unë mendoj... Dhe mendoj që ke vepruar shumë mirë që nuk ke rënë kurthin e pastrimit të filmimeve, nga herë pastrohen filmimet, a di na... Nuk e ranë kurth, i e treguar original, profesionist, në kuptimin e vërtet fjalës, se po të kishe ranë kurth dhe ta kishe portretizuar ushtarin, apo ta kishe ndërtuar në një mënyrë të tillë atë lloj skene, po të them me pas organizuar dhe film me aktor, nuk mund të dilte në atë mënyrë. Realisht, unë atë ushtare kom pa për herë para ditë, nuk e kisha parë. Megjithëse unë i kom organizuar të gjitha veprimet. Edhe skena më e bukur ka qenë kur një komandant i UÇK-s, Nasim Haradinaj, gërhistat, flan një gjumë aq të thellë në kohën që unë zhvilloj intervistën me një njeri që kishte dhunu gra shqiptare, që kishte vrarë civil në Lubeniq. Do me thonë, ka qenë diçka e jashtëzakonshme, unë e kam dhënë atë për televizionet e huaja, ka qenë shfaqja e parë për mediat shqiptare,
dhe ma ke thonë një diçka të bukur se edhe ti personalisht ke reagu që matrapaz të ndryshëm, hajdut ordiner, si një aurontare që ban 2 orë emision të turpit me Blendi Fevziun, të opinion, i ban 2 orë emision me incizimet e mia. Shiko, ti e ke parë në kënd vështrimin tënd atë, e kam pa unë atë emision. Në vijën e frontit, ku dëgjot zëri im. Po, e kam parë atë emision unë, e kam, po, mënyra trajtimit, le filmimet, po mënyra trajtimit bisedës këtyre të dyve, gazetarit me këtë... Ata janë tregu 2 paftyrë, madje Blendi është tregu shumë më i paftyrë se sa aurontare, se ka ditë. Por për të informuar ty, unë ju kam bërë mesazh, se aty shfaq një numër aty ai. Po. Unë ju kam bërë mesazh, dhe nuk ju kam bërë mesazh pa adresë. Ju kam thënë, mos veproni në këtë mënyrë se dëmtoni vlerat kombëtare. Qoftë se doni të bisedoni, mbani pranë vetes një profesionist që ai t'ju jap orientimet se ç'ish duhet të flisni e ç'a duhet të bëni. Ky veprim për mua është i pamerituar dhe i pavlefshëm. Këto fjalë po ua thot Kudusi Lama, general, ish komandanti i divizionit Kukësit, kur ka ndodhur këto ngjarje për cilën po flisni ju. Aurontare ka Ja kam qenë... shumë adresën atë. Ata nuk reaguan fare. Jo, aurontare ka qenë vetëm një përkthyesi thjesht i televizionit ITN. E njoh, di, kam takuar edhe në kohën ato kohë. Bravo. Dhe ne i kemi përcjell të shumtën e rasteve filmimet e mia i kam përcjell tek gazetarët përmes Nasimit ose Agronit që ishte, ose Rifatit që merreshin me furnizimin e armëve, dhe ai ka përfituar nga rasti me marrë një kopje nga televizioni, edhe vrasja e Abaz Thaqit. Kujtohet komandanti Abaz Thaqi, kur u vra. Në BBC, unë e kam dha, unë e kam filmu, se vetëm unë e kam qenë, dhe kam incizim me Abaz Thaqin 20 minuta. Dhe kur e jep televizioni më i fuqishëm botëror mbas CNN-it, BBC-ja, në vend që të thot redaksia e televizionit shqiptar që këto janë pamje të kolegut ton Milaim Zeka në vijën e frontit, ju duke i mander me thonë që janë pamje të BBC-s. Dhe me thonë, këto matrapazle që ka ndodhë edhe në luftë, edhe po vazhdojnë tash me ndodhë edhe mbas luftës. Kthehemi tek zbatimi i urdhërit. Kalun 24 orë, që ka ndodhe? Realisht, kalun 24 orë, në orën 3 duke u kthyer data 9, 3 qerek realisht, praktikisht. Filloi operacioni, forcat kaluan në sulm. Bile nga atë ditë kam një kujtim të veçantë unë, sepse kur kam bërë inspektimin papaj, aty kam gjetur një ushtar. Një ushtar Frashor Oseku. Po, nga Stockholmi, nga Suedia. Gjakovar, i dalur me familjen Suedi, po ai djali ishte kaq. Djali mrekullueshëm. 2 metër gjall, i gjon 1 metër, lëvizte me vështirësi shumë madhe. Thash, po ky, ushtar, ja, në asnjë ja. Ky ushtar ja. Më thanë, po çfarë bëjmë me të? Çfarë profesioni ka? Merret me kompjuterat. Në zyrë time. Në zyrë time do punoj për kompjuterat. Atje do t'jetë në zyrën time. Kisha unë një zyrë atje ku më mërmend do t'a kesh para atë zyrën ti ku ishin ata djemë që i shërbenin luftës. Dhe i thonë ati duhet shkosh me generalin sepse të donë të punosh në zyrën e tia. Edhe e hoqa nga reparti, nga papaj këtë djalit, Frash. E mora në zyrë. Dhe atë ditë unë po ndiqem, ishem në atë zyrën kur ishin këta djemët. Po ndiqem operacionin, se filloi lufta dhe po ndiqem operacionin hap pas hapi, ky rrinte aty përpara kompjuterit, ky djali. Frash. Po rrinte pa lëvizur fare, pa folur fare. Deri në orën 9, 6 orë. Në orën 9 thot që po ndodh diçka e marr vesh. Se ç'po ndodh nuk e di. A mundem me pyet ç'po ndodh? Edhe unë u ktheva i thash, shokët e tu po luftojnë shumë mirë. Thjesht me iden ta gëzoj. Me iden ta gëzoj. Ky djali më veç ka bo bap, më ka me kres për mu, i deng, mu dash me thirë ndim, më ardhë oficera ushtare me majtë, se s'mbaja ishte 160 kilç. Ku mbaja djali?
e me dorë të mbajtëm qakir, birë, unë luftë të vrava veten. Qakir, urgjent për front. E nisëm front, e shketi 3 ditë, në kërë 3 ditëve, i rëndët ciflat që edhe sot e kësaj dite ka ngel me probleme, a kupton apo jo? Por, se ishte pa manovrueshëm, nuk ishte djalë fronti aja, a kupton, pa ajton dhe me shku në front. Absolut. Dhe më forte a disë jeshtë, e ka qenë edhe në front Macedoni, Ashtu është. ka qenë edhe në ushtrinë që imtare komtare. Dhe para se të shkoj, ka ardhëm, ka të kontaktuam, ka thëmë për shkoj. Prap kam ngullur që kam që të mos shkoj, sepse unë pastaj rrjedha mori me vete, mua më qoj edhe në Preshev, më qoj edhe në Macedoni, më mori rrjedha, heca me rrjedhën, se ashtu duhe hecur, realisht. Edhe do thot aksioni përfundoi me shumë sukses. Pastaj lufta vazhdoi çdo ditë, bëshin kërkesat, përjetimi keq ka qenë për mua vrasja e Agim Ramadanit. Sepse unë nuk e dija, kam komunikuar edhe atë ditë në mëngjes, që ajo është vrarë, nuk e dija kam komunikuar me ta. Por do të thënë komunikimi im edhe pas si ka filluar fronti, unë pavarësisht nuk kisha komunikim me Nasimin, kisha komunikim me Rustemin, po komunikimi me Agimin ishte shumë profesional. Dhe unë, si të them një farforme në pikpamje profesionale, u dashurova pas këtij djali. Domethënë e dëshëm megjithmonë që ai të ishte dinamik. Por deshi fati që ai vërtet edhe realisht unë e kam përjetuar jo thjesht si një humbje oficeri, apo një si humbje funksionari në radhë të ushtërisë, por si një humbje edhe të një profesionisti për të sotmen. Ashtu sikur se edhe mua më humbi një krah që unë e kishem shumë, domethënë unë ngela në një farforme, psova një numër verbrie me humbjen e Agimit. Ashtu e kam përjetuar edhe vrasjen e Sali Qekut. Bilu mendoj se Nasimi më ka dhënë sinjalin mos kofsha gabim dhe duke qarë. Nasimi fliste shumë mirë për Saliu, fliste vërtet shumë mirë. Unë nuk e maj men, a jam takuar, e kam takuar atë ditë që kam qenë atje në repart me ta, që kam kontaktuar, e kam takuar, ndoshta, jo ndoshta, po e kam takuar, sa aty ishin gjithë oficerët, po aty unë nuk kam bërë evident tani, a kupton. Edhe Agimi që mu fiksua se bëri ato briefingun aty. Kështu që nuk e di, por Nasimi fliste me shumë konsiderat, me shumë një djalë i vendosur, një djalë me parime, një djalë me dëshirë për të arritur sukses e rezultat, që ka ishte dhimbje. Por mendoj që edhe shumë luftari janë vrarë në Koshare, sepse janë vrarë rreth 170 veta. Një sasi e madhe luftash për aq front, a kupton? Me që në vrarë aq shumë njerëz në gjithë frontet e ushtrisë shqiptare të Kosovës, nuk do ishin 2000 dëshmorë, do ishin ndoshta edhe 8000. Janë vrarë shumë, për aq pak kohë në aq front. Kështu që ndoshta shumë gjëra mund të ishin organizuar edhe më mirë. Kjo është diçka thjesht profesionale që unë vras menen tani vetë duke ndjerë presionin e asaj çka ka ndodhur atje.